Gjithëzëm, më ndjezi Kastriat. Po flasim për diçka, po shpresoj që do t'ju shohim në pozitë shumë atë mirë, në qofse vetë se arrini me qenë pjesë e politikës, një pozitë shumë atë mirë se sa deputet të cilët i kemi sot në parlamentin e Kosovës. Po shpresoj një dhe njëjtë. Fillimisht, atër falëndirët për ftesën, ne fillimisht jemi organizat apartjake, jemi jo politike, jo qeveritare, që shpesoj që nështë atarë me të dhëndje, kemë rrugën e ty në mirë, po jo sigurat ta, pak ma ndryshe, pak ma mirë. Pak ma të pasur me qenë edhe ma të dobeshëm saj për kështë një sot. Êshtë fjalla për kuvendin e trimit të Kosovës, të cilët janë të shtrim në 13 degë komunale, e këtu i kemi 2 degë komunale të cilat në vinë prej Malisheves edhe prej Lipjanit. Tregëm pak, po nëhëllim pak të Malisheva dhe pas taj dalim edhe të Lipjanit. Cilat jenë ato aktivitetet, cilat i bën kuvendi të rinve në Malisheves pari, dhe cilat jenë ato projektet ma identifikuse edhe ma dobishme të cilat i kene realizu për gjatë vitit kalumë të mjë, ashtu 2016-ës. Falemderit, më fillim e shdisht të falemderaj, Jovë Media, që kruha elektronike, këtë rrath Klan Kosovën, që përna mundësohet për mes jush promovimi i punve tona vullnetare. Unë dhe të foli pak pre fillimit, si kush është kuvendit rrive të Malisheves, që organizatë është, është një organizatë jo qeveritare, apartjake, jo politizune, e që dhe është të melu me 4 janar të vitit 2015, kërë saksisht mujnë e kalum e kemë bush një vit me plët pun, angazhime, për bashkë të aktivitetet ndryshme. Në brendësi ka 30 deputet, ashtu si asamblia, si kuvendi komunal, i të mëdhajve, dhe prej ty në 16 vozja dhe 15 jemë. E që është zhjithën ta, ata? Po, tash po të tregoj edhe procedurën. Fillimisht kemi hopë konkursin, për deputet të ri, kemi marrë intervista, dhe deputet që në komë matë mirë, ose personën që në komë matë mirë, i kemi futë brenda në parlament. Po besoj që ka posë një komision a i cili ka zgjedhë. Po, gjithësysh kemi koordinatorin ka qenda në kuvendit të rive të Kosovës, që bashkarisht edhe dy komisioner nga Malisheva, dhe prej matë mire kemi zgjedhë të deputet. A jë matë mire? Prej matë mire. A po ka dhe matë mire? Ka dhe matë mire, mirë për momentin një matë mire të Malisheva, deputet e kuvendit të rive të Malishevas. Oke. Cilat jenë ato aktivitetet që i kini realizu, sepse është një punë vëllënetare, po besoj edhe një punë e cilat dënë angazhim edhe me angazhu të rritë prej viseve të ndryshme të rajonit të Malisheves. Nëse vlihohet mua, fillimisht du të falemderoj komunën e Malisheves, qeverisin aktuale, Zoti Begaj, Zoti Ragi Begaj, cili në kanë dimu edhe në kanë bështet gjithdoherë me stafin e ti, para zirë, sigur kuvendin e trive të Malisheves edhe gjitha organizatat tjera dhe gjithë trite Malisheves pa dalime. Na, diri me tani, do të thëtë një vit pun, i kemi kryrë rrëth 10 projekte konkrete. Dhe mbi 50 aktivitete ndryshme cilat ishën të organizuar nga Komuna Malisheves. Si projekt shumë interesant, që i kemi zhvillu në fillim, ka qenë CV dhe letër motivimi. Këtë projekt e kemi zhvillu pasi që si kriterë kryesor për me konë kuvend të rive të Malisheves, ka qenë dhe gjithë të rritë të dërgënë CV dhe letër motivimi. Na, aty kemë hasë në mungesa, kemë po që ka mungesa nga të rritë të formulojnë një civil e dhe motivimin, dhe që saunësën e parë, anonimisht, kretë kuvendi këna vendosë që projekti parë, jonit jetë civil dhe letë motivimi. Do të me shkrujtë. Gjithësysh, me ndimin e komunës Malisheves, me përkrojnë e tyne, e kemi zhvillohën në qendrën e kompetensës dhe gjimnazin Hamdi Berisha, ku nga statistikat e nxera kanë përfitu nga këj projekt rrëth 303, që sa do pak, ja kemi mundësu. Me ditë që është me shkrujtë, sepse kemi Google-in edhe informata tjera të cilat nga të regujnë se si është me shkrujtë një letër motivuse, po ashtu dhe një CV, po kur vjen puna të shkrimi, aty stagnojmë, sepse ka pjesë cilat nuk i dim. Për kohën bashkohore, pak për ndërlinë dhe këtu, për kohën bashkohore që të në pajetojmë na bashkarisht, CV edhe letër motivimi është rruga kryesore që një i ri me shku të pëndonësi. Sa do pak, në këtu i kem një mund disa të rritë Malisheve, që të kanë qenë të interesu me konë pjesë e projekti tunë. A shkojmë pak të, po këthejmë pak të Lipjani, edhe këthejmë pak prapë të Malisheva. Kastriat, cilat janë ato projektet të cilat, po shpesej që kanë mu zhvillu në të ardhmen prej kuvendit të rinjve të qytetit juj? Njëjtë si kur edhe Malisheva, edhe ne jemi degë kuvendit të rinjve të Kosovës, po një ndër 13 degë që jemi themelu. Në kuvendin e të rinjve të Lipjanit, për momentin janë 31 antarë, ne kemi bo aktivitetet ndryshme. Dëmon, ne jemi themelu në vitin 2015, kështu që tash veç jemi gotë ofër 2 vjetorit të kuvendit të rinjve në Lipjan, kemi realizu aktivitetet ndryshme.
deri tash. Aq sa kemi pas mundësi, tu e di se jo gjithmonë e kemi atë përkrojen që na e kërkojmë. Kështu që deri tash jemi mundu me i përfshi tri të komunës Lipjanit aq sa kemi mujtë. Tham drejten, në disa vite nuk ka pas aktivitete hiç në Lipjan. Ne për dy vite kemi bo aktivitetet shumë ta sa që në aktivitetet tona kemi arrit me i përfshi dikon 403. Që është diçka shumë e mirë. Diçka shumë e mirë, cila nuk ka ndohë ma herët. Aktivitetet cilat jo në bu, kanë qenë kryesisht në të mirën e tris, të erinis dhe në përfacim të interesave tyne. Du me përmend, për kreta tyne të shumë të avdesh një të fundit, ne kemi bo kërkes për para një viti për mes gjatë orarin bibliotekë Komunë të Lipjanit. Tu e di që ka qenë orari shumë i shkurt prej orës 4 deri në orë 8, dhe prej orës 8 deri në orë 4, më falni. Kërkesa jonë nuk është marë parasysh, kemi bo 3-4 herë. Në fund krejt, komuna e ka po shumë të arsyshme që me u bu një gjahë t'il, edhe në fund e ka na plovu, ta është orari i bibliotekës është prej orës 8 deri në orë 7 në brami. Oke, që ka mundësi të rritë që me qëndru aty e s'faku edhe për 3 orë tjera. Në tarnën, ne kryesisht, si cak, kemi vendos me u fokusu në maturantat e komunës Lipjanit. Të e posë parasysh se jenë realizu disa sondaje, ku studentë në zonësat që e krynë klasën e 12 prej komunës Lipjanit, ka ra numri i atyne që regjistrojnë në universitet të shtetit, nërsa është rritaj në universitetet private. Kështu që kemi vendosë që kryesisht më fokusu të ta me imbojt disa trajnime, cilat kam me posë për qëllim orientimin karierë. Ku ata pasi ta përfundojnë në shkollën e mesme... Ose gjatë përfundimit, s'paku në vitin e 3 dhe të 4, që me fillu edhe me u definu... Me u definu, me përcaktu se qka dojnë me studiu. Po, është... Kjo, po ashtu kemi planifiku me i realizu disa debate me personalitetet ndryshmet Komunës Lipjanit. Kemi deputet që janë prej Komunës Lipjanit në Komendin e Republikës Kosovës. Kemi profesor të ndryshëm. Debate cilat më në mi undimu trive që me ditë kush janë, që ka mundën me bu ata për neve. Me këshqyrë cilat janë interesat tonë. Asfar më dhe më në undimu konkretisht ata neve kështu në rohë. Këthejme pak edhe njëherë të Malisheva, cili është taj projekti tjetër që ju bënë me undi pak ma krenar. Po, dëzgjurë. Një projekti dytë, ose i radhës, pa mirë me thonë, në vazhë në aktivitetetve tona, në zdoherë në konsultim me tri të Malisheves, me deputet tonë, me nëzonsët e shkollës, gjimnazëve, ne i realizumë një projekt shumë interesant, në ashtë shumë i rëndësishëm për tri të Malisheves qëtetit tonë, që ju qëjtë orientimin karierë. Qëka është orientimin karierë? Pse e kemi bon këta, e kemi bon se... Paka shumë se Lipjani që posinën në tarnën. Po, gjithë qyrë. Vendimin karierë, ose vendimi se ka do t'jep një iri jetës, qasje jetës, o shumë mirënseshëm për jetën një personi, në këtë rast një trio. Unë e përshamëll e kom fillu fakultetin anglishtës, po në 5-6 mujtë e parë, kom vazhdu, edhe mas ne e kom lënë fakultetin anglishtës, që më përcaktu për diçka tjetër, bashkë është kjo mosha, dhe me thonë, 18-19, ku nuk e din ku mu përcaktu dhe në cilin fushë. Shumë, mas të ndikohen edhe prej familjes, ose prej rrethit, për me vendosë. Në fillim të projektin, e kemë pritë që dhe tjetë një projekti zakonë mirë po, me kështilat, me aktivitetin, me trajnimi, me legjeratat e përsojnë dërru me Avdil Kastrati, që e përshëndes se ka bo një punë vëllënëtare, për kuvendin e trive të Malisheves, njëherë ka qenë vetëm një ditë, i para ponë që të fillon projekti, mirë po me insistimin e maturantëve që kanë po vlirën e këti projekti, kemë vazhdo për gjatë tonë javës, dhe më dhe 7 ditë, legjerata, kështilat, trajnimi të dhe ditë, dhe si pas statistikat në zero, që këtu i kam shkru nga kuvendin e trive, kanë marë kanë përfitu nga këj projekte rreth 1.000 të maturantë komunës Malisheves. Dhe thëtë 1.000, s'po ku e din, paka shumë... Parafërsisht, po ku dhëtë... Po sigurisht se këtu dhëtë me pasë edhe një koordinim mes kuvendit komunal, po ashtu edhe qeverisë qëndërurës, se ku jënë prioritetet e të armës, du me thonë, ku dhëtë me fokusu në industri, të lekurës, të industri të ronë, në... Qëka do tjetër në IT ose diçka tjetër? Ato politikat cëllat... Politikat po që të na për momentin nuk ka, sepse nuk e di me kemi pak si mjegull, po bëse. Besoj që me... Paka shumë po, po bëse që me neve trive, ose me... Nëse në nëshoj në radhe neve trive, diçka dhe të bëndë ma mirë, ose
Ja, me bindu që ma mirë po ma keqë jo. Unë përdu mi buftej s'kej trive, sidomos të aty në komunave cilat nuk është i themelun kuvendit trive të Kosovës, që me morë një hap tilë, se është diçka shumë e mirë që më në të mirë një musë të cili tri. Personalisht, mu më kanë dimu, ju kanë dimu edhe trive të komunës Lipjanit një gjë e tilë, cilën e kemi bu në Lipjan. Tash së fundi, ne në mbledhën e fundit cilën e kemi mojtë, se na i mbojmë mbledhë gjdo muj, sikur kuvendet komunale, njëjtën rrugë e kemi. Ndesh pak ma shpesh. Po, kështu që tash do të hapim konkursin prapë, me ju ofru mundësi trive tjerë. Trive cilët kanë dëgju për kuvendin, po, që kanë dëgju për kuvendin, por që nuk kanë mujtë, me na u bashkan gjitë ma herët, kështu që ka shumë të interesun, e kam po punën tonë, ju ka pëlqy, edhe na i mirëpresëm gjithë. Jo veç në Lipjan, po edhe BBSA janë, Malisheve, edhe në komuna tjera, ne të ke fundit për ta jemi themelu për interesat trive. Cile është prioriteti i trivet Malisheves për momentin? Po, nëse më lejohet, veç edhe dy projekte shpejt për një 30 sekunda. Po, dhe të flasë për një 2017, dhe të bëj publikit unë emisionin të uj një marveshje që kemi një shtetë evropian. Projektin i një rrës ka qenë me policinë e Kosovës, të i po aksidente dhe trive, se da të pëndodhë një zëdit në ka pokujtësia, shpejtësia. Kemi bëndi kënë rrëth 500 kletushka, ju kemi bashkanëgjitë stacioni policisë Malisheve. Në aktivitetet të të të? Po, kemi gjithë një përkrojët mirë nga komandanti i stacionit dhe Helen Marina. Përshëndet shumë e farëndrej për shtetin, përkrojën. Dhe patrullat policisë ju kemi bashkanëgjitë dhe rrëth 500 kletushka kemi shpërndohet, pak kemi dikune të parëndalohet aksidentet në komunë Malisheves. Projekti i fundit, që ka qenë për vitin 2016, ka qenë shumë rinësi, shumë e interesant, karakteristik kreativ, se gjithë deputet e kuvendit trive, kemë ndosë që të agatojmë nga një ushqim tradicional të shpia, ushqimet që do t'i bojmë, t'i nxjerëm t'i shesin parkën në qytetit, me shmime simbolike, dhe mjetet e grumbullume, t'i ndihmojmë familjen në nevoj, gjithë që këmë arrit me disa gjërë ushqimore, një familjen në Leçan, t'a ndihmojmë, dhe t'a kultivojmë, vazhdojmë t'a kultivojmë traditën tonë kombëtare, shqiptare, tradicionale. Faleminderit. Ky për vitin 2017, që të bëjë publike tashtu, është një synim i kuvendit trive të Malisheves, që ka marveshje bilaterale, marveshje bashkëpunimi me disa tri në qytetin e Vjenës, është koordinator i një organizatë të Gjavit Berisha, ka komuna Sarajkës, ku në mujnë mars ose prill, pritë që një delegacion i kuvendit trive të Malisheves, ta vizitën e Vjenën, të shumë nga ofër, qështë po zhvillojnë ata, të marëm disa përvojnë nga ta të shkëmbim, të dregojmë nasi Kosovë, që vëbojmë ata, që bashkallisht të bashkëpunim. Êshtë një eksperiencë e mirë, më strënë atje, këtë honë një apetë, do një me shru atë eksperiencë për Vjenës këtu, edhe se zakonisht në rrasë të tila ka edhe besadë që rrinë, që mesin edhe atje, po më strënë atje. Falemderi shumë që ishtë pjesë e programin mëngjezit, po besoj që për 10 minuta nuk muj me i shpjegu gjitha informatat, kështu që ka me pas mundësi edhe për ditë tjera edhe muaj tjerë, paka shumë me i shpaluz gjitha aktivitetet të cilat i kemi. Falemderi shumë për tesën edhe mundësin që puna që është shumë interesant këtë mëngjes të atë gjojnë kretë. Edhe pse bota ecën për para, trinjit prapë se pratë do të njësën nga fillimi. Kështë i bëjë thire kretë trive të Kosovës, në delojnë partitë politike, në delojnë ato rrugë të këqia, në të bashkohën në kuvendit trive të Kosovës, dhe ndryshimet më të mirë të fillojnë përgërish nga natë trinjë. Faleminderit Luzim, faleminderit Kastriot, që kemi gjithë ku me qenë këtu.